Aktori i njohur nga Maqedonia e Veriut, Xhevdet Jashari, i cili bën famshëm në rolin Arif Hikmeti në serialin Osamir, është rikthyer në skenën e aktrimit. Pas një qëndrimi në Gjermani, Jashari është rikthyer në rajon dhe është bashkuar kasetës së aktorëve në serialin Bashkallajk. Megjithatë, përveç rikthimit të tij artistik, Jashari ka tërhequr vëmendje të madhe në deklaratat e forta që ka dhënë në intervistë. Ai ka shprehur pakënaqësinë e thellë ndaj përdorimit të termit kosovar, duke konsideruar atë si një produkt të propagandës serbe. Kosovar në serbisht. Kosovar janë ata që vetë fjala Kosovë vjen prej serbe. Vetë fjala Kosovë vjen prej serbe. Duhet më arë shumë rënd atij shqiptari që thot jam kosovar. Ndarja që i bëjnë fatkeqësisht ka shumë, por për mua janë shumë pak. Me dhem shumë kur dikush thot kosovar. Shumë me dhem, tha Jashari. Ai theksoi se do shumë Kosovën dhe shqiptarët e Kosovës, por se nuk pranon ndarjen identare mes shqiptarëve, duke e parë si të rrezikshme dhe të dëmshme për unitetin kombëtar. Çka më thon, unë që jam shqiptar i Maqedonisë që e du Kosovën, i du shumë shqiptarët e Kosovës. Çka më thon ai i Preshevës, ne jemi shqiptar, nuk jemi serb, nuk jemi maqedonas. Mallkuar kofta ai që bën ndarjen e shqiptarëve. Ai që thot kosovar jena, jo bres jeni kosovar. Ma mirë thuaj serb jam, se kosovar. Si e bre kosovar ti e shqiptar. Terminologji që e ka shpik serbi e ti me pranu, se ti qysh e pranojnë që ata, se cili njeri ka të drejtën e vetë me shprej qysh ndjehet, tha aktori. Gjithashtu aktori theksoi se çdo njeri ka të drejtën të ndjehet si dëshiron, por se ai vetë refuzon plotësisht përdorimin e termit kosovar, duke cilësuar si një terminologji që ka shpik serbi.